Interesimet Thuhet në një transmitim Kush zgjohet dhe dynjaja është preokupimi i ti Do t'ja bëja Allahu varfrin në mes dy syve të ti E nuk do t'i vij nga dynjaja gjë tjetër Pos ajo që i është shkruar Dhe e kush e gdhin e bota tjetër është preokupimi ti do t'ja bëj Allahu pasurin në zemrën e ti, e do t'vija ti dynjaja në gjopsin e ti. Hadith e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Qështja këtu është preokupimi me diqka, të angazhuarit me të, si dhe të jetuarit me të. Interesimi i vërtet për diqka është që zemra jote të shkrijet me atë që është hedhur në të. Gjokës e jëtë të zgjerohet me të. Shpirët e jëtë të shkëlqej me entuziasmin për të, duke u shqyër me meditim, ide, përkujdesje, shfaqet e interesit, në mënyrë që ajo qështje të groposet në mendjen tënde, në idejt tua, dhe në thellësitë e fshehta të unit tënd. Dhe kështu të arrish që të apasionohesh pasaj. saj. Miku im, çudi e çudirave është tek sa lexon dhe dëgjon për hadithologët e parë. Zot, çfarë interesimi kanë pasur ata ndaj haditheve profetike, duke i kërkuar, mësuar, studiuar, duke i huljumtuar transmituasit dhe zingjiret, sa që sakrifikuan për të gjithë shka, pasurit dhe vetet e tyre, por jo pak u torturuan në rrugën e kërkimit të hadithit. Me robat të grisura, me stomak të uritur, me pagjumësi, me këm të lodhura, me mushkrit të djegura, me buzë të thara, sepse brenga e tyre ishte vetëm hadithi profetik. Ku t'a gjenin dhe si t'a gjenin atë? E kjo du të thot të ja për shakun interesimit për një qështje, për të cilën i japë gjithë gjërë, ma dje edhe vetën tënde. Një haditholog tjetër ledzante librin e tië, ndërka që nga interesimi dhe dashuria e madhe për të mendja dhe ndjenjat e tij mungonin edhe pse ishte ulur në ndëjet e tij me dëgjuesit dhe nxënësit e vet prapse trap zamra ti u thonte diku tjetër kurse mendja ti transferuhej krejtësisht diku tjetër në zamnën e ndonjërit prej tyre, kishte preokupim të madh, flak ambicioze. E kjo ndodhte sepse vërtet i tillë kishte shijuar shijen e ëmbël të hadithit. Ishte dashuruar shpëndorisht në të. Ndaj dhe për këtë arsye shfaqte një respekt të madh e të bekuar ndaj tij. Kush dëshiron të veçohet në misionin e tij, të shkëlqejë në ميدanin e tij, i duhet patyshëm që të zgjedh një rrugë, ku dhe të ishtryll aftësit dhe mundësit e ti. Ndërsa, pas kësaj, kjo mënyrë komunikimi me u dhe në misionit, do t'i gjaldroj ambicjen. Po ashtu, i duhet të lëvis, të këmgull, të përpichet, të jabë nga vetja dër të arrij, të ka jo që haj dëshiron vërtet, dështakat që frimoj në këtë jetë, janë ata që nuk kanë shijuar ende shijen e bindjes dhe jekinit, e asë kanë kundërmuar erën editoris, e rën e dituris, as e asë që i kanë parë shenjat e të vërtetit, të ka ta nuk gjenë diçka tjetër, pos fjalë pa kuptim dhe do me thënje, koncepte, asnjëhershme zemra pa zemër, sepse ata i shkojnë librit e dijes me ftohje e të vdekur. Atyre nuk ju jep gjë dituria, pasi ata nuk e duan vërtet atë, e dituria ka aftësi që t'i njohë dashamirësit e sinqerë saj. O jahja, merë librin me shumë forës, merë jemë a jeti dëmëthjet. Kjo është forca e interesimit, ambicjes, gjallëris, forca e zemrës, prezenca e shpirtit serios, madhështia e mendjes, sepse dopsia e shpirtit, zemrës dhe mendjes nuk prodhon fryte të shëndosha. Fjala e Allahu të madhërishëm dhe ata që kapën për librin El Araf, ajeti 170. Folja kapen është kujdesja, interesimi, përmbajtja. Kapën pas librit të vërtet, pas dërgesave që janë në të. Kapën fuqishëm me zemra dhe shpirtra, me kujdesje dhe seriozitet. Kapën besnikrisht me vepra, fjalë, gjëmtyr me pa me kohën dhe trupat e tyre. O vla, nuk ka ndë një shmim për të vdekurit e gjallë në këtë jetë, e asë peshë për të ftohtit, nga që ëndra e tyre është qëndrimi në rejshtat e pasën. Ma dja ata janë edhe të knaqër me këtë lojë pozicioni që kanë në këtë botë, që nuk peshon asa njëri krah i mushkonjës të këzoti i botëve. Armisht e Allahot të madrishëm, hipokritët e rënd, kryen faljen e namazit, porse atë e kryen me shumë për të asi, dhe pa për kujdesje, të ftoht e pa shpirt, ndërsa veprat e qëndrueshme që janë të mbërshjela me teshen e mashtis dhe sinceritetit, janë të nxehta, flak. Sepse zjarri flakruës i ambicjes i djeg zemrat e gjalla, ndaj dhe i hedh në lëvizje për të freskuar me ujin e punës. Ai që i shkon librit të Allahut të lartësuar për ta lexuar atë, për ta mësuar, për ta memorizuar, për të medituar rreth ajeteve të tij, për të përfituar prej tij, porse nuk i shkon me përkujdesje, me madhëri, me vëmendje, me sinqeritet, me sakrificë të kohës, me mendje, me kontemplim, me kujdes të jesh i bindur që nuk do të vjel nga ky libër i bekuar vetëm si pas asaj që ka dhëmë për të asgjë më shumë. Nuk vilen mirësit e kësaj bote dhe të botës tjetër, posë se me durim dhe përpjekje. Nuk vilen të mirat të kësaj bote dhe të botës tjetër, posë se me këmgullje dhe pandashmëri nga e mira dhe ndarje nga epshet dhe egoja kush ja ka qarësuar vetës së ti se memorizuasi të kuranit, do t'i thuhet në botën tjetër. Letëza, këndo, ngriho, sepse destinacioni ju t'i fundit do të jetë atëherë kur do të letëzosh a jetin e fundit që do të letëzosh. Më thuaj o vla, si të fle syri pas kësaj, si të mbyllën që palat pas kësaj, në ruajt Allahu nga gjumi i pasgjuar.